Mirë mëngjesi, mirë se erdhët në Villa 24, e shkëputa katin me zor nga Tigani, se nuk ikte nga aty. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, Si e sot? Shumë mirë. Mirë, këzoha. Si dilë mirë bërë sot, Ashtu, shke po që që mirë kemi ka që kombinuar në të dyja sot me të bardha me blu. me të bardha Ja, veshuro. Si ylli mëngjesi to, edhe ne të dashur Amrisa jemi këtu për juve sot, duke ju uruar një ditë bukur dhe t'i ftojmë këtu te këndi Joni Gatini, si gjithmonë përpara receta që do përsillim për juve sot. Të thjeshta, të shëndetshme, ekonomike janë këto receta sot, dhe çfarë do të bëjmë? Do të përgatisim byrek me kunguj të njomë, themon. Do me thënë, atë që the dje që e kishe një gjysmë plani për ta bërë, nuk e ndryshova. Nuk e ndryshova, jo, nuk e ndryshova, sepse është pranverë tani Anila dhe tani në këtë kohë, këto byreke sikur na shijojnë pak më shumë. Po. Edhe nuk do ta bëj dhe të rëndë, faktikisht do ta bëj të lehtë, që do të thotë do ta bëj vetëm me këta kunguj të njomë. Po. Do hedh qumësht, edhe si thua një dy lugë oriz e hedh unë për të mbledhur, domethënë atë masën. Harxhin. Gjalp edhe vaj. Mirë është kishim vaj ullir dhe gjalp të freskët, do të ishte gjëja e mirë. Më e mirë, nuk hedh as vezë, as djathë, as gjë. Por vezët mund të konsumojmë shumë mirë në mëngjes. Mund t'i tregojmë, domethënë të tregoj edhe një mënyrë tjetër. Ku të shkojmë ne pa vezët në mëngjes? Ku të shkojmë ne pa energjinë që na japin vezët? Unë kam filluar të dashura Amvisa, në fillim fare kam hedhur kungullin të cilin, shiko, nuk ka nevojë as dhe për ta prerë kështu në ja kaq imët në këtë mënyrë. Edhe çrregut e hedhim në tigan me pak krip, të zbuten fillimisht, edhe pastaj shtojmë edhe pak gjalp edhe vaj. Edhe qumësht. Edhe qumësht, po. Se edhe i zbut edhe i plotson me shijen e vetë. Kungujt gatuajnë let, janë... Kaj të njomë janë këta tani, s'ka nevojë do me thënë as të pastrojnë anë, është thjesht një larje të mire, edhe kemi kapi. Kështu që i filluam me këtë pjesën e kungullit dhe sa të lëm ta frazojmë një qik këtu, duke shtuar edhe pak gjalp. Kam vendosur gjalpin të shkri, se kur shkri nxjerr dhe aromën më të mirë. Dhe hedhim pak gjalp këtu, dhe pak gjalp do të hedh edhe te pjesa e petëve. Do ta lë këto për momentin. Kam hedhur fillimisht edhe krip që të mos zbuteshi. Dhe unë po mundohem të kuptoj çfarë kemi këtej. Mos do bëjmë forgesë këtej? Do të bëjmë, kemi dhe këtu kamishin në frigorifer, presi do ta nxjerrim tani. Se do të bëjmë dhe mishin e makarona, do me thënë mish të grill. Makarona penes, po do ta bëjmë, do me thënë, lloj makaroni, nuk është Pasta dola do zgjedhim sot të përgatisim. Variantet ne i kemi këtu në fakt të ndryshme, të cilat edhe ju mund t'i zgjidhni pa diskutim për t'i përgatitur. Pene do ka ti marr? Po. Tani, unë hodha të brenda, përveç se gjalpit kripës, po Anila, kam shtuar edhe qumshtin, dhe do t'a lë, do me thënë që të marri një divan që të më zbutet dhe të mbërsohet kungulli. Më mbrapa do të shtojmë edhe orizi, për të mbledhur lëngjet, por qumshti jep shumë shije, edhe njëkohësisht edhe gjalpi. Tani, lëm këto këtu. Tani, këtu për këtë recetën, unë në frigorifer kam një kështu me mish të grirë, Anila, mund të marim tani, mund të marim më mbrapa. Nëse të duhet tani, e marim tani, nëse jo, e marim kur të shkëputemi dhe nuk shtorim për bërës. Të mish, mos ta nxjerrim që në fillim. Pra, do të kemi mish të grirë, do të kemi një paku makarona dhe për mishin e grirë që do të përgatisim atë salsën dhe brenda tek salsa do të shtojmë dhe makaronat, do ta duhet një qep, një 2 thelpin hudhër, domate të freskët, spec të kuq, spec jeshil. Pra, çfarë mund të ndodhet juve në shtëpi, mund të përdorini ndonjë karot nëse nuk keni këtë specin dhe këto. Krip piper, një miks erzash, piper të kuq, edhe rigon nëse doni. Domethënë për erëzat varet se çfarë ju pëlqen juve më shumë për të shtuar tek këto makaronat, por bëhen shumë të mira sepse vërtet do të përgatisim atë salcën. Edhe pasi do të përgatisim salcën, makarona do t'i zijejmë më vete dhe do t'i shtojmë brenda, do t'i kullojmë dhe do t'i shtojmë brenda te salca që ne do të përgatisim me mishin e grirë. Bëhen shumë të mira, një kështu pjatë e shpejtë që në fund fare pastaj sipas dëshirës mund ta shtoni pak djathë ose mund ta konsumoni ashtu siç do të bëhet. Dhe kam menduar të bëj edhe një recetë tjetër. Kam pra, se tani gjizën, gjizësh ajo? Do me thënë djathë të shkrirë gjizë, çfarë mund të ndodhet Amrisave në shtëpi, të cilën do ta përgatisin me speca. Speca do t'i pikim fillimisht, do t'i vendosim në furrë, ose mund t'i skuqni në tigan me pak vaj dhe duke i mburuar me kapak
I hedhim pak krip, i mbulem me kapak dhe i lëm që të zbuten. Jo të skuqen me shumë vaj. Thjesht me krip, me pak vaj, me kapak, ato zbuten dhe bëjnë shumë të mira. Nëse doni mund të hiqni pjesën e cipës, nëse janë speca të mdhaja dhe kanë atë shpërsin të pjesa e cipës, e hiqni. Rast të kundërt mund të përdorni me gjithë cipë. Gjithashtu unë kam këtu labot. Mund të përdorim labot ose mund të përdorim edhe spinaq. Pra do të bëhet një mix, një përges me labot, me speca, me gjiz ose me djath të shkrirë. Kjo varet sipas dëshirës, sigurisht edhe vaj. Pra kjo ishte një recet tjetër. Dhe të kishim neve këtu në fund fare, të shojmë si do t'jemi dhe me kohën, do të ju tregoj se si mund të përgatisim në një, si tu është tigamino, e thoshja unë dikur, që është një kujtim i dikurshëm kur kam qënë, do me thënë sa kisha vajtur për praktik, me turizm që e bëja me salam, me djath, me vezë brënda, me një copë gjarp, edhe i vendosja në furr, edhe atë e konsumoja, po thuaj se çdo mëngjes. Edhe ja ku jam, do me thënë një shëndet shumë i mirë. Vezët janë ushqimi më i mirë, do me thënë për të filluar mëngjesin. Gjithashtu shtoja dhe salami brenda, dhe gjalpin dhe djathin. Dhe ishte një ushqim i plot për të filluar ditën, do me thënë varet. Bukur, edhe shumë i shishëm. Shumë i shishëm, dhe mos të themi që na bën dëm veza, na bën dëm gjalpi, asnjë gjë nuk na bën dëm. I konsumojmë sipas mënyrës së punës që neve bëjmë. Sepse unë filloja punë në mëngjes dhe do të kisha një ditë të ngarkuar që duhet të punoja, dhe më duhet një ushqim i shëndetshëm, një ushqim i plot. Patjetër. Ndryshe s'kishe fuqi të punoja. A njëta gjë do dhe sot. Ndaj unë kujtoj gjithmonë që me vezën O Vital ne përfitojmë të gjitha vlerat ushqyese që na duhen në mënyrë të veçantë në mëngjes, sepse kemi një ditë të gjatë përpara, po patjetër që veza është e pranishme në të gjitha vaktet tona. Veza O Vital, 10 vezët e jetës kam në studio, cilësia e tyre është njësoj në të 4 stinët e vitit, gjithashtu mund ta gjeni në të gjitha format e paketimeve dhe në të kuqe, në të bardhë. Këtu pas kemi vendosur, jo, kjo është e kuqe në fakt, por çdo që nga gati sa i lezetshme kjo veza. Jo? Vjen pak më e hapur si ngjyrë. Vezë të freskëta cilësore dhe të shëndetshme, cilësi ushqyese e shkëlqyer me aromë delikate. Veza O Vital kur thyet qëndron kompakte dhe plot. E verdha e vezës është viskoze, rumbullakët dhe ngjyrë portokalli e thellë. Është veza më e mirë jo se e konsumojmë ne këtu, por që ju do të provoni e do të kuptoni që keni të bëni me atë vezën super cilësore e të freskët që në momentin që çani një kokër vezë do të shikoni se sa e pastër është e bardha e saj, sa e rumbullakët është e verdha, dhe ajo që Kati na ka treguar shumë shpesh teksa gatuan dhe na zbulon edhe sekret e gatimit, nëse e verdha e vezës qëndron ashtu e pa prishur dhe pa u përzier me pjesën tjetër të saj, do të thotë që është një tregues i freskisë së saj. Meqense jemi tek produktet që ne gatuajmë dhe përgatisim recetat tona dhe natyrisht ushqehemi edhe vetë këtu në Villa 24, do doja të përmendja një produkt të rëndësishëm në shtëpinë tona, siç është mielli. Mielli është gjithmonë aty, kurdo që do të hapte tani raftin e kuzhinës, me siguri mielli nuk do të mungonte asnjëherë, cili është ai që ne përdorim edhe ju propozojmë çdo ditë, edhe pse e di që shumë zonja e kanë zgjedhur dhe shumë familje e kanë pjesë të gatimeve të tyre, është pikërisht kompania Atlas që vjen me miellin Ola, me miellin për çdo përdorim, mielli për pica, mielli mistrit i verdhë, i bardhë, mielli integral, mielli bio, gjithashtu në sezone të ndryshme vinë dhe variante të tjera të mielërave, siç është sezoni ballokumës për shembull. Pra Ola kujdeset që t'i përshtatet të gjitha sezoneve të vitit në varësi të kërkesave dhe interesit tuaj, në varësi të recetave tradicionale që ne bëjmë në festat caktuara, duke mos lënë pas dore gjithashtu edhe atë kekun që ne preferojmë ta bëjmë në kushte shtëpie shpejt, duke na sjell paketime 250 gramshe të miellit Farin Up, ku brenda mielli ka gjithashtu edhe pluhurin fryrës, edhe aroma të ndryshme të vaniljes, portokallit apo çokoladës, kështu që nuk ka nevojë të shtoni përbërës të tjerë. Me atë paketimin e vogël, ju në pak minuta bëni atë ëmbëlsirën që shijon kaq shumë me duart tuaja në kushte shtëpie. Dhe meqense jemi tek Ola, pastat Ola vazhdojnë të jenë gjithmonë më të kërkuara, janë të realizuara me cilësinë maksimale të miellit të grurit, prodhohen në Itali dhe vinë në Shqipëri pikërisht me atë recetën tradicionale të pastave italiane, meqense Italia konsiderohet edhe si mbreti i pastave, kështu që ne sot do të zgjedhim pikërisht penet për të realizuar një prej recetave që Katerina ka menduar të sjellë. E natyrisht që nëse flasim për produkte që shijojnë dhe i duam shumë dhe që shpesh janë zgjidhje e vakteve të shpejta, por dhe shumë të shijshme, nuk mund të lë pa përmendur edhe tona.
ne këtu kemi shumë pak nga mbi 80 produkte të tonas që i gjeni në çdo market në mbar vendin, që nga proshuti më i thjesht i atyre tosteve apo proshuti i pizzës siç ne e quajmë, deri tek sallame apo proshuti apo salçiçe të tjera me receta specifike të cilat na shijojnë kaq shumë më të thjeshta, më pikante, më artizanale apo tradicionale, të vjetra pas në kohë, të mbushura me djath, të gjitha llojetve të mishrave, sepse shumë konsumator kanë preferencat e tyre në një mish apo në një tjetër, kështu që tona i është përshtatur ndër vite në eksperiencën e saj të gjatë të gjitha kërkesave të konsumatorit. Atëherë, Anila, faleminderit për informacion. Faleminderit ty, Kati, se të shkëputa pak nga kuzhina, por... Ishte koha më e përshtatshme, domethënë, që të merrte kohë edhe... është momenti i dur tani që neve do ta heqim, ta lëm pak të ulet pak temperatura dhe do ta kemi gati për filluar të përfunduar byreku. Një byrek shumë i thjeshtë dhe thash vetëm me kungull, 2 llogoriz me gjalp, me një gotë qumë, një filxhan çaj qumësht. Pra, fillimisht filluam me krip dhe me pak vaj, i hodhëm fillimisht kungujt, më mbrapa pasi ato u zbutën pak, shtuam qumshtin dhe më pas kemi shtuar edhe orizi. Orizi është për t'i mbledhur edhe për t'i dhënë shije. Sigurisht edhe gjalpin. Tani, të mbushin e kemi gati. Ja të doja tani të sqaroni një çik pitët, sa pet na duhet, sa të njoma, sa të pjekura. Do t'i sqaroj tani, ta lë këtë që të më ulet pak temperatura dhe fillojmë këtu te pjesa e byrekut. Këtu kam 4 petë, të cilat unë i kam hapur, domethënë bashk. Ashtu si i bëjmë në kuleç të vegjël. Dhe 4 petë të tjera i kam këtu. Domethënë 4 bashk edhe këtu, të cilat i ndajmë edhe i spërkasim me pak gjalp edhe vaj në çdo petë. Tani do të hapim në këtë moment këtë, ndërkohë që unë për këtë byrek kam menduar që të pjek edhe një 2 petë, nga që e ktheva përmbys ka marrë edhe forma, gjë që mua më duhet, sepse do të më mbaj edhe lëngjet brenda dhe tani nuk e kam problem. Pra këto 2 petët e pjekura do të na shërbejnë për në mes? Në mes. Ja do t'i hedhim tani. Filloj duke shtuar, do me thënë, tek peta e pa, shiko se sa mirë, shiko, kryon këto fluckat, është mielli shumë i mirë, edhe na vin edhe brumi. Për brumin kemi thënë dhe herë tjetër, si kur dhe e fare mos ta punoni, dhe ta lëni të qëndroj, me thënë, nuk është ajo që bënim dikur që nëna tona e punonin që të krionte atë elasticitetin, ajo bëhet faktikisht kur s'kemi atë cilësinë e miellit të mirë. Ky nuk ka nevojë shumë që të punoj. Unë ç'është e vërteta nuk e punoj. Edhe rezultati ja ku është. Nuk është se them ndonjë gjë. E lë vetëm të pushoj. Kur e lë të pushoj, gluteni fillon edhe punon vetë ai, s'ka nevojë ta bësh ti me dorë. Ajo është cilësia e miellit. Të lutem Anila këtë petën. Këtë petën sipër, urdhë. Faleminderit. Ja. Këtë unë e poqa në atë tavën, e ktheva përmbys, edhe ja ku e kemi, dhe mu bë tamam si për të mbajtur edhe këtë pjesë. Mendova se kishte përdorur këtë masë, po pas ka qelluar fiks pa e thërmuar dhe pa. Jo, me masën tjetër. Tani sigurisht që duhet edhe ta lyejm, se to marrin edhe shumë shije, ndërkohë që do t'i hedh edhe pak gjalp në çdo pet. Okej. Se gjalpi është që u jep shije. Dhe tani nuk ka nevojë që edhe të ulet shumë temperatura. Se e mban në peta e pjekur. Po. Tani, doni juve të hidhni, thotë Katerina na e bëri të varfër këtë byrek. Nuk e bëra të varfër, por e bëra shumë të mirë, sepse ky byrek do ketë vetëm atë shijen e kungullit, të gjalpit, edhe të vajit të ullirit. Nuk është e thënë gjithmonë që të hedhim djath, e të hedhim vezë. Vezët do i përdorim në mëngjes për të konsumuar, edhe këto i bëjmë kështu, ose i bëjmë një tjetër gjë, vezët për shembull që duam të konsumojmë ditën. Qartë. Ndonjëherë është e nevojshme që t'i qëndrojmë një shijeje. Dhe, si që kemi thënë shpesh, Kati, recetat tona përgjithsisht kanë pak produkte. Do me thënë, në fokus është një produkt, kur themi byrek me kungull, kemi kungullin, kështu që nuk është e domosdoshme të shtojmë pa fund. Ndonjë erëz ndoshta mund të rrinte, apo? Kam hedhur krip edhe piper të zi pak, nëse ashtu. Shiko, kopër dhe këto, po unë dua të kemë ëmbëlsinë e kungullit që ka tani në pranverë. Kungujt tani janë shumë të mirë, do me thënë, tani atë petën tjetër, Anila. Petën e dytë, dhe pastaj do hapim të katërshën, no? Këtë njomën, po. Eja. I hedhim edhe vaj, edhe gjalp edhe vaj,
Tani këtë petën e dytë, po donim edhe mos e vendosnim. 2 petë kam unë këtu të hapura, edhe i kam pjekur. Po të donim edhe se vendosnim. Nuk është se e kishim me dojmos. Tani, me këtë petën që kemi hapur, bëhet kjo. Edhe tjetra pasaj do hitet kështu lartë. E kuptaj. E hapim sa më shumë. Po jep shumë shije, do me thënë... Peta e pjekur. Peta e pjekur. Besoj se edhe tek volumi i byrekut do të ndikoj, se nuk do të kemi një ngjeshje të petve, do të lë pak të ketë ajër brënda. Që mos të pëqulloset, të bëhet i ajrosur. Dhe tani këtë petën, para se vendosim petën tjetër, me pa tjetër duhet bërë me vaj. Po. Tani, e themi dhe këtë tjetën që në visa po duan, mund të shtojnë vezë, mund të shtojnë djathë, po është tjetër byrek aji. Kjo është byrek më i thjesht, edhe shijojnë, me thënë, atë shijen e kungullit. E do thonë, për qa do ham nga kungullit, dhe kungullit ka vlerat e tia ushqimore, dhe ndërkohë thash që do të shtoni gjalp edhe vaj. Gjalpi dhe vaj janë plotësus, do me thënë, të shijes. Për shijen. Një spërkatje me gjalp për sërim, dhe tani është momenti që të hapim edhe petën tjetër. Dhe petën e dytë, që këtu janë 4 petë, thama po jo? Po, 4 janë aty. Dhe janë mbulesa e byrekut. Të duhet? Le ta hapim pak me atë anila, që mos të ashtu më hapet anët. Edhe fillojmë nga mesi, e bëjmë kështu që më thënë të hapet kjo anë, nga mesi edhe të hapet ana e poshtme, që të hollojnë edhe anët bëhet kjo gjë. Edhe njerë këtej. Furën e kemi ndezur? Po, fura është ndezur. Edhe në çdo petë e kam lyer me gjalp e vaj. Po. Tani s'ka nevojë, do ta hapim edhe me dorë. Pjesën tjetër, ja. Shiko si hapet? Aha. Që mund ta hapim. Edhe për një tavë shumë të madhe do ta kishim në rregull. E bëjmë kështu që të hapen pjesët e anëve dhe mos të jenë të forta. Rëdhosim. Që është e vërteta, do donim të kishim tavën pak më të madhe. Po dhe unë 300 gram miell kam hedhur, nuk kam hedhur 400, sepse tava ime ishte më e vogël. Kështu që Mirë s'ka që se me ato rrudhat që kryon nga si për bukur ngjajnë. Bukur ngjajnë edhe... Japim një byrek u shtëpia. Tamam, byrek fshati. Se fshati atëre e bënte të ngopeshim. Të ngopej familje. Do thuash tani moj Katerina, neve nuk... dhe tani kemi nevojë për këto lloj byreqe. Pa tjetër, pse jo? Me një gotë kos, kalojmë vaktin. Pa. Një kos, një dhall, një sallat. Një dhall, tamam, një sallat kur thua Anila. Edhe shijojmë një tjetër lloj byreku. Kemi gati për ta vendosur në furrë 180 gradë dhe do ta lëm për 35-40 minuta. Do ta shikoni juve si pas furave tuaja, por të 40 mirë jeni, ndoshta edhe 45, por në 40 e lëm faktikisht edhe na piqet. Pa, e kemi furrën e mirë, thuati. Të mirë e kemi. E kemi shumë të mirë. E t'jedhim edhe pak gjallë, që kanë ngelë.
Nuk kemi harqet të tjera brënda, por kemi vajnë edhe gjalpin. Dhe, tani që po e mendoj, s'kemi lexuar recetat. Mirë, fshi unë tavën, e vendos në furr, pastroj dhe tryezën ti me anila, edhe ty do lexosh recetat. Ja, ky është byreku, receta e parë që kemi sjellë sot. Do ta çojmë në furr dhe së bashku do lexojmë recetat. Byrek me kunguj të njom, 400 gram miell, 1 kilogram kungull të njom, 1 fixhan çaj qumësht, 2 lugë gjelle oriz ose miell ermik, gjalp dhe vaj. Makarona pene me mish të grirë, na duhen 400 gram makarona pene, kemi zgjedhur pikërisht pasta olla për këtë recet, 300-400 gram mish të grirë, 1 qep, 2 thelpinj hudhër, 2 speca, 2 grushta spinaq, 1 lugë gjelle salcë domateje, 1 lugë kafe piperi kuq, 1 domate, 1 fixhan çaj lëng mishi, vaj, krip, piper, majdanoz dhe djath për servirje. Forges me speca, spinaq dhe djath të shkrirë, për këtë recet do të na duhen 800 gram speca, 300 gram spinaq, 200-250 gram djath i shkrirë, vaj, krip edhe piper. 3 receta sot, të cilat të treja vineve të përshtatura disi me pranverën, pra forgesa është një recet që i shkon shumë në katë, pranverës, verës, gjithashtu, ku gatuaj më shumë me speca, gatuaj më shumë me domate të freskëta. Prandaj anila dhe i bëjmë edhe me kështu, do me thënë me pjesën e spinajt, të laboti, do me thënë lakërinjat e pranverës. Po, tani regjene na njofton sa ko kemi që të marrim kohën e nevojshme, besoj për të nisur një tjetër recet, kemi 2 minuta kohë, kështu që shumë mirë, në 2 minuta ne do bëjmë këtë veprim, do marrim specat si që kemi, dhe unë mendoj që t'i pjek në furr to specat, që do t'i spërkas me krip edhe me vaj, dhe do t'i vendos t'i pjek në furr, që mos më marrin shumë yndër, nga skuqja. Po, edhe bëjnë të pjekura, dhe bëjnë shumë të mira, ndërkohë që kur do kthehemi pastaj është ai veprimi tjetër që do t'i vendosim në tigan, do vendosim edhe këto pjesën e labotit, lakrave, çfarë mund të përzini juve. Dhe më mbrapa do të shtoni gjizën ose djath të shkrirë, o njërën o tjetër, çfarë t'ju ndodhi t'ju në receta do mbaroj në tigan? Në tigan. Okej, pra nuk do kalojmë në furr, thjesht pjekja e specave do të bëhet në furr. Thjesht po bëj këtë pjekje në furr. Okej, mirë. Në rregull jam unë tani e vendos në furr. Shumë mirë. Pra forgesta nis kështu. Specat, sa më të vegjël t'jen, aq më mirë është, sepse kanë atë sipon. Shumë më të mirë, më të dhe cipon, po, edhe janë shumë dhe më të shishme. E çojmë në furr. Atëherë, mendoj që pak e nga pak ne të shkojmë në përfundim të kësaj pjesës së parë. Besoj, Kati, gjatë shkëputjes vendosim dhe makaronat ose ujin e makaronat që ti kemi gati dhe të fillojmë të përgatisim salsën, pastaj këtu me ambisat. Që kemi mundësi po të mbarojmë që ti përfundojmë resetën. Okej, mirë, shumë mirë. Këtu jemi ne, nuk largohemi në asnjë moment. Vilar 24 rikthehet live pas hapësirës publicitare. Qëndroni me ne për të ritakuar pas pak. Jemi në studio, jemi rikthyer live, vazhdojmë të jemi në Villa 24, jemi duke skuqur speca, kështu që besoj fshinjët që kemi këtu afër kanë ndjerë aromën e specave që merr erë gjithë pallati. Kemi pjekur speca. I kemi pjekur, po i kemi kaluar në tigan tani, edhe në tigan, ja, hapet tigani, hapet kapaku edhe çlirohet ajo aroma. Që e kanë të mirë në faktë, pavarësisht se e kanë pak të fortë. Ndërkohë kemi vendosur makaronat në zierje edhe byreku në furr që na u poshtishim pak më shumë se ç'duhet. I ulëm temperaturën e tani, se ç'është e vërteta i dham çik temperaturë të lartë, por tani sot kemi pas korrent të fortë neve këtu. Ne thami kemi furra të mira, po i pas kemi më shumë se ç'duhet. Edhe këtu. Në rëmbeu byreku, po gjithsesi, do shikojmë ne. Nëse është pjekur nga poshtë, do thotë që është pjekur mirë. Okej, pavarësisht se mund të jetë bërë ajo korja pak më kërtë, që mua më pëlqen në fakt, ajo e pjekura kështu petës sipërme. Po. Të themi për këto specat që do t'i bëjmë me, do me thonë, forges, thamë neve, forges pranverore.
që do t'i bëjmë? Specat tam, mund t'i vendosim në furrë, me pak vaj, do me thënë që të piqe, në rast, mund t'i bënë dhe në tigan, kështu si i vendosa unë tani hoqja nga furra se dua ta përshpejtoj si recetë, do me thënë që të më bëjnë shpejt. Spërkatur me vaj me pak krip, edhe me kapak, jo me shumë vaj. Duam pak vaj, do me thënë fillimisht, që të na piqen. Dhe më mbrapa, sa t'i lë dhe një 2-3 minuta akoma unë, që të kaloj tek pjesa tjetër e recetës, do të shtojmë këto lakrat të zbuten dhe në fund fare do të shtojmë edhe pjesën e gjizës ose djathë të shkrirë. Faktikisht me djathë të shkrirë bëhet shumë mirë. Nëse s'keni djathë të shkrirë të shtoni gjizë, pak pana, pak qumësh dhe pak miell që të lidhet. Të bëhet pak më holla jo masa e që të lidhet, mos të ndajet veç ujë. Ndërsa djathë i shkrirë nuk ka nevojë sepse ka atë, si thua, yndyrën e vet, edhe e lidh fërgesën. Kaloj këtu tek pjesa e kësaj. Po thoja që makaronat i kishim vendosur në makaronat që të më zien. Do t'i lë tani, unë do t'i heq për momentin, sepse duhet të zien al dente, se do të kalojmë prapë edhe në procesin tjetër. Kështu që do të vendosim tenxhere. Po. Ku do të fillojmë gatimin e salcës të makaronave. Do të bëjmë pene sot me mish të grirë, me speca shumë ngjyrshe, pak qep të gririm, disa thelpi hudhër, erza të ndryshme, domate të freskët, pak salcë koncentrat, sigurisht kripe dhe piper të zi, pra i gjithë grupi i produkteve këtu janë pikërisht për të realizuar salcën e makaronave, pene, pasta, olla, kemi ganti për të konsumuar sot. Unë e filloj fillimisht, Anila, me pjesën e mishit të grirë. Do me thënë, dua që të fekërohet mishi grirë, të lëshoj aromën e mirë dhe pastaj do shtoj qepën e hudhërën brenda. E kuptoj. Edhe sigurisht pastaj më mbrapa, erzat, salcat. Ka raste që këtë, për shembull, mund të shojmë edhe me verë, por ka raste që s'ka nevojë të përdorim as verën. Okej. Ajo është sipas dëshirës. Mund t'i heqim ato, Anila, sepse e lë pak të mishin, edhe kaloj atje që të shtoj edhe pjesën e këto se janë bërë. Janë bërë, ndoshta edhe kjo duhet të kthehet. Po. E do ngelim prapë dhe në lëngjet që do shtojmë edhe do zbuten akoma më shumë. Do vazhdoj do gatuan. Do shtojmë edhe këto, ja. Janë zbutur dhe janë gati. Tani do të shtojmë edhe lakrat dhe lëngjet tani që ashtu do t'i zbusim. Tu kemi gjellë dhe fërges. Nuk kemi thjesht fërges, bëhet si gjellë ajo Anit. Po. Për të kaluar një vakt dreke. Ja, ku e kemi në ekran recetën, pra speca spinaq, labot, në një shëllëk që ju keni dëshirë t'ja shtoni, djathin e shkrirë, ose gjizë të holluar pak me qumësh, nëse nuk keni djath të shkrirë, vaj, krip, piper, janë pak përbërës, por që realizoj një pjatë shumë të shishme, e cila konsumohet me qapa. Me qapa, po vërtet. Unë do t'i hedh edhe pak gjarp, kam këtu pak gjarp. Përshia? Po, përshien, edhe ne bë edhe më të mirë. Edhe mbaj pak gjarp se thash të bëja një atë recetën që thash në fillim fare. Të me veze dhe me salam. E shukon të shpejt punten këto. Nuk do kemi kohë, po se kemi kohën sot. Jo, nuk e di, shohim. Shohim, se po se kemi kohën sot, do t'a lëm që t'a bëjmë një herë tjetër. Do t'a lë dhe pak këto që të qëndroj të bëhet. Me thënë të zbuten lakrat. Okej. Edhe pastaj do të shtojmë edhe djathin. Do t'a mbulojmë pak sa të lidhen, edhe do t'a kemi gati tani për pjesën e mishit. Kur mishi është cilësor, faktikisht ky mishi grirë, edhe gjella bëhet cilësore. Ti hedhim pak krip. Tek mishi grirë nuk ka nevojë që mos t'ja hedhim kripën që në fillim fare. Duhet hedhur madje sepse e ndihmon që të mos mblidhet. Po duam që të hapet me të mishi. Hedhim dhe qepën dhe hudhrën. Do të shtojmë edhe specat.
se nuk do bëjmë ndonjë, si thua, shkavërdisje të rëndë. Do t'i lë pak fare këto sa të më zbuten pak. Edhe me njerë do shtojmë salsën, domaten, edhe do t'i shojmë. Tani këtu, për pjesën e fërgesës, aq duan këto, sepse e kam pjesën e parë, do me thënë, të labotit, që janë të njoma dhe nuk ka nevoj, do me thënë, që të bëhen shumë. Shumë shpet, ato bëhen gati. Të hedhim edhe këto. E marrin gjitha lezetin tani. Që bëhet këtej me byrekun. Ato do t'a nxjerrim, Anila. Ne pra, ta kishim nxjerrë, ta mbajmë një pecet të pastër kuzhine, do thoshte Katerina, të mbuluar që të kulloj. Po, pak vaj do t'i hedhim. Do në qik fare. Shumë e mirë bëhet kjo. Bëhet e mirë, bëhet e shishme. Mirë jemi dhe këtu. Pak e krip, piper. Ti hedhim edhe pak vaj. Ta nxjerë byrekun, si me ndonë? Po mund ta nxjerrësh tani. Nxjerrim se pa 10 ora, kështu që të paktën një recet që e kemi të përfunduar e nxjerrim dhe për pak do të kemi edhe të tjerat gati. Tani këtë neve e fikim temperaturën e sobës dhe e lëm kështu sa ajo të lidhet, që mos të pritet. Gati byreko. Shikonin që kësaj mirë është bërë? Thamë që e kemi pjekur pak fare më shumë se shduhet, por... Ja ta këthejmë një qik të kjo tjetra. Ta këthejmë krau tjetër. Hajde, shojmë. Shumë të mira, kanë djetë aroma e gjanë, për që ka shkrirë. Se kemi një shumë e vetë. Po para se ta këthejmë, le të hedhim edhe këto. Po, shtem dhe salsa. Edhe vajnë të lutem, Anila. Vaj, këto. Ashtu, ka vërdisim salca, fillimisht. Shtojmë edhe domate. Edhe e lëm tani që të na zihet pak. Dhe pastaj të shtojmë makaronat. Po. Të cilat makaronat më përpara i kemi të gjysmë zjerë. Ti heqim këto. Heqim gelit, erzat. Po. Erzat si pas dëshirës. Dhe pastaj na duan 3 orë të lajmenët. Ashtë tasa sa kishim për makaronat. Po, ne kemi për të demonstruar këtu. Qartë, më bëjshë ka. Po, i heq këto, se pak nga pak lirojmë edhe mesin e kuzhinës. Nuk edhim lëngje të tjera brënda këtu, me domate, sa të marrë 2-3 varë, do me thëmë pjesë e domate, si të nazirët edhe pak mishi, do të shtojmë lëngje nga zirja e makaronave. Makaronat nuk i kullojmë, do t'i kullojmë momenti që do t'i, do me thëmë, duke i marrë nga tenxherja dhe t'i hedhim brënda. Tani do t'alem pak që të na bëhe, do me thëmë, na marri. Ja të shojmë këtu. A është pjekë nga fundi, apo... Ato lëvizjen e bënte? Po bënte lëvizjen. Po bëri lëvizjen, ka bërë edhe pjekjen. Pjekjen, po. Kështu që... Mirë duket, mendoj se kemi mirë. I mirë duket. Pak më vonë do ta lëm pak të ulli pak temperaturën dhe do ta presim. Okej, shumë mirë. Që të shikojmë edhe se si na është bërë edhe nga... Bukuri. Mirë. Byrekun e mbaruam, recetën ja treguam, mënyrën se si... Nëna tona e bënin e hedhin dhe një mbules. E do dhe një mbules. Ashtu që të kulloj themi ne dhe ta kemi gati pastaj për ta prek. Okej. Ta heqim këtë, nuk djek dhe shumë pa hajtë. Jemi drejt përfundimit të fërgesës edhe të makaronave. Gjithashtu po ju thojaj që nëse doni të rishikoni videot
e gatimeve tona, recetat që ne sjellim çdo ditë nga hëna në të premte, ku në një orëshin e parë të Vila 24 ne gatuajmë dhe nëse do bëjmë një përmbledhje javore, sjellim tek ju në 5 ditë mbi 10 receta të ndryshme, na rigjeni duke klikuar në 2 kanalet tona zyrtare, në kanalin e Vila 24, që është pikërisht ky këtu, e mëtej mund të na gjeni gjithashtu në kanalin zyrtar të News 24 dhe patjetër që na gjeni, lexoni, shikoni gjithashtu edhe në Balkan Web. Keni variante të ndryshme, sigurisht që janë dhe rrjetet sociale pastaj, Facebooku, Instagrami, edhe aty mund të rigjeni recetat tona të përditshme dhe gjithçka në fakt që ne sjellim në këtë transmetim të drejtë për drejtë, siç janë edhe të ftuarit apo materiale të ndryshme që na vijnë gjithashtu edhe nga jashtë kësaj studioje, nga gazetarët tona. Nuk ka nevojë të kaloj më as në furrë, as në gjë, nuk ka nevojë, nuk ka mbaruar, sepse janë të pjekura edhe këto janë zier, dhe kështu, domethënë kjo është përfunduar si recetë, thjesht nëse duam pak vaj ulliri në fund fare dhe pak majdanoz të grill holl që ta servirim. Ndoshta do t'i vëmë, kemi majdanoz, do t'i vendosim pak. Atëherë, një mënyrë ndryshe e kësaj fërgese me speca, ku në vend të gjizës mund të përdorim kremin e djathtë, gjithashtu mund të shtojmë edhe jeshillë që ke për atë boçen ashtu. Po kjo boçja një buqet me majdanoz. E mban të freskët majdanozin. Që do të thotë, e pasi e pastrojmë, shiko, e mbajmë në një letër guzhine, e bëjmë kështu dhe e kemi të freskët. Dhe grim her pas here në momentin që ne na duhet. Ai sa na duhet, po. Një mënyrë tjetër është edhe ajo, kur kemi më pak që Kati na ka treguar dhe na e ruan dhe në frigorifer, po, në një gotë me pak ujë, dhe pastaj nëse keni më shumë, në për tasa të vegjël në ngrirje. Dhe aty përdorni ai sa doni për një gatim. Që mos të përhapim sa të hedhim dhe makaronat këtu që të kemi ko pasaj të grimi edhe pak majdanoz ati, do të thotë, i hedhim me gjithë lëngje makaronat. Nuk i kullojmë, sepse nuk duam të na dalin me shumë lëngje, pak lëngje që do të marrin këtej nga salca që neve pregatitën, ato do të bëhen, domethënë, ashtu siç duhet. Si duken? Të mira? Shumë mirë duken. Thjesht që këto tani duan të qëndrojnë, domethënë të lidhen, patjetër, duhet të lidhen të salca në brëndësi. Edhe në fund fare këto i servirin thash sipas dëshirës me djathë. Ose dhe kështu si që janë. Edhe ashtu të gjitha i kanë brënda, ja ku e keni recetën. Nuk ka nevojë që të ashtu. Me këto përbërës e kemi sjell, makaronat që shijojnë gjithmonë, në çdo vakt, edhe për drekë, edhe për darkë mund t'i gatuani, mund t'i shijoni, bëhen në pak minuta, janë ajo zgjidhja e drekës, sa herë që nuk kemi shumë kohë të gatuajmë, po thjesht një pjatë makarona me salca të ndryshme duke i ndryshuar mënyrën e shoqërimit të tyre, na kryen shpesh na kryen punë, që është e vërteta. Atëherë, do t'i shërbejmë dhe makaronat? Apo do presim byrekun? Do presim byrekun që t'i lëm pak kohë makaronave që të na qëndrojnë. Okej, mirë. Kemi 5 minuta kohë, kështu që ne i bëjmë të gjitha në 5 minuta kohë. Edhe presim byrekun, shtojmë edhe majdanozin, dhe ndërkohë shërbejmë edhe makaronat në pjatë. Do ja presësh të vogla, apo do ja vendosësh kështu si lule? Edhe kështu mund t'i vendosim si lule tek tuk. Thua? Si të kemi oreksi. Si e ke oreksi, të sa? Po i ve kështu se më pëlqenjë kështu se të shqipët që. Si ma do kafena. Ha! Si ma do. Unë edhe në të ëmbële dua. E do të ëmbële? Ti ku e ke kafe nësot? S'ke bërë kafe? Prandaj si jam mirë, sepse s'kam bërë kafe akoma? Kati. Sa mirë të hapen sëtë. Duhet të them një gjë Vrisave. Këto lloj byreqe, kur janë domethënë me lëngje si spinaqet edhe këto, është mirë t'i presim para se t'i vendosim në furrë. Por kur i vendosim këtë, domethënë petën e pjekur, lart poshtë si vendosim ne, nuk ka nevojë sepse ato ndihmojnë domethënë të thithin lëngjet e tepërta, qoftë të spinaqit, qoftë edhe të kungullit që neve kemi pasur sot. Kështu që
tani mirë është, kishim lëneve pak të na të ftohej, po si ndonjëherë edhe në shtëpi ndodh kjo, që nuk presim të ftohet, edhe e nxjerrim të ngrohtë. Çështja oreksi. Edhe e frym pastaj që ta konsumojmë. Si në byrektore e bërëm ne tani, e prem kështu. Si në byrektore. Ja, një copë ashtu pa sa për të treguar edhe pjesën e brendshme të byrekut dhe për të kuptuar që është me kunguj. Ja, shumë i mirë është bërë në fakt. Shumë i mirë është bërë. Ja, le ta mbajmë diku këtu. Këto petët, shiko si ndahen, njëra ma tjetër, si petë baklavaj. Sepse mënyra se si e presim, do me thënë si hapim petët, bëhet me petë të shkrifta. Okej, tani, hajde një pjatë makarona t'i vendosim përpara për t'i parë, se si do të jenë edhe në të rrjes, pra kur t'i konsumojmë, dhe kështu, pak nga pak, jemi drejt përfundimit të gatimeve edhe për sot. Tani të marim një pjatë nga ato që kemi aty, Anila, të të gjeju një pjatë shpejt e shpejt. Shiko, unë thash edhe mirë, në rregull, po se mendoj në rregull, se mendova të hidhja edhe në këto pjata të e kështu. Shumë të mdhaja i gjeta. Na e mori zjari në ajo fura sot. Ti të kam sjellë 7 pjata. Kjo është shumë e madhe. Aj, se për këtu në tradicionalin. Shiko këtë. E bukur është kja. Edhe ajo shumë e bukur. Rrim bukur pas të këtë. Nja, kështë. Edhe ajo e do një qik majdanozin, në? Pa tjetër. Edhe në qik borziloki freskët mund t'i shkonte në fakt. Edhe ajo mund t'i shkoj, pranver tani. Pranver në zemra tona. Ka t'i gjithë poezina i që në kesot? E po, tani, shiko, pranvera e ka këto gjëra. I ka? Erdi pranvera në deu penë. Kështu që kot nuk e ka kënduar Kozma Durshi këtë këngë në pranvera. Po, edhe me një lule nuk vjen. Pranvera, po ne jemi dy këtu. Frederiku, kështu që... Ne jemi dy këtu. Ja, kështu. Atëherë, makarona, ta fikim në sobën tonë. Fërges. Bravo. Ikim. Dizajni është nga Anila. Dizajni, gjithë kjo fjale madhe. Ka ti të më shënduar. Faleminderit shumë e dashur. Edhe nesër të presim me idetet tua të reja që do sjellësh për anvisa tona. Patjetër. Faleminderit dhe i të dashur anvisa që qëndruat me ne, nga unë Katerina miropafshim, kalofshi një ditë sa më të bukur në vijim, mos hezitoni përgatisni familjet tuaja, se vërtet do të ngeleni shumë të kënaqura. Pak përbërës, shumë shije, dashuri shtoni juve dhe të gjitha bëhen. Edhe kaq. Miropafshim. Të lumë shënduar edhe një herë, nesër në orën 9 takimin e radhës me Katerinën në kuzhinën tonë, tani shkëm në një hapësirë publicitare dhe pastaj kalojmë në këndin tjetër të vilës, kemi 2 miq të ftuar sot, do të vinë njëri pas tjetrit me tema interesante në fakt për të ndarë, kështu që ju mos u largoni, ju pres në vilë pas pak.